Kris, më arë me janë dëgjuar në orën 22:30 minuta të mbrëmjes të së shtunës në rrugën Xhabiej të qytetit të Shkodrës, të cilat për pak momente kanë alarmuar qytetarët që banojnë në pallatet në dy anë të rrugës. Sipas tyre janë dëgjuar krisma të dy llojeve të armëve, të cilët me shpejtësi kanë dalë në drejtaret e pallateve, por nuk kanë dalluar njëri. Ndërkohë policia njoftoi se dyshohet që të ketë qelluar një person i cili ka qenë duke ulëtuar me një automjet dhe më pas është larguar me shpejtësi. Në komunikatën e drejtorisë së policisë së qakut të Shkodrës për këtë ngjarje thuhet se me datën 8 korrik 2023 në lagjen Xhabije Shkodër dyshohet se shtetësi me inicialet NM duke qarkulluar me një automjet ka qelluar me armë zjarri dhe është larguar. Nga të shtënat nuk ka persona të dëmtuar. Shërbimet e policisë shkuan menjëherë në vend ngjarje, rrethuan zonën dhe ngritur pika kontrolli me qëllim kapjen e autorit të dyshuar, shtetësit NM. Kontrollet për kapjen e tij vijojnë ku janë angazhuar disa grupe të policisë. Grupi hetimor ka shkuar në vendin e ngjarjes për administrimin e provave dhe në bashkëpunim me prokurorinë vazhdon punën për sqarimin e rrethanave të rastit dhe dokumentimin e plotë ligjor të kësaj ngjarje, thuaj kështu në komunikatën e drejtorisë së policisë së qarkut të Shkodrës për këtë rast.